Darko Dimovski është kryetari i ri i lidhjes së sindikatave të Maqedonisë. Ai në garën për kryetar të shoqatës më të madhe të sindikatave e fitoi Peco Grujovski nga sindikata e administratës, organeve gjyqësore dhe shoqatave civile. Nga 108 delegat për Dimovskin votuan 69, ndërsa të tjerët e lëshuan kongresin. Kryetari i lidhjes së sindikatave premtoi luftë më të ashpër për të drejtat e punëtorëve. Procedura ishte demokratike ku pati edhe një kundërkandidat, kryetari i sindikatës administratës, organeve gjyqësore dhe shoqatave civile Peco Grujovski. Për to votuan vetëm 2 delegat, por kjo nuk do të thotë se ne nuk do të bashkëpunojmë më tej, përkundrazi do ta bashkojmë këtë lidhje në drejtim të drejtave të punëtorëve. Për Grujovskin, ky ishte kongresi më kontrovers deri tani në të cilin vendoset për kryetarin e organizatës më të madhe sindikaliste. 40 delegatët që e lëshuan kongresin 15 minuta para mbylljes nuk u pajtuan që votimi të bëhej në mënyrë publike, andaj në shenjë revolte nuk e shfrytëzuan të drejtën e tyre për të votuar. Nema shto dizam osim toa deka izgubi Sojuzet në Sindikat në Makedonia i Robotnicëve në Makedonia. Nuk kam se çfarë të komentoj, përveç se nga kjo humbës është lidhja e sindikatave të Maqedonisë dhe punëtorët në Maqedoni. Kongresi i zakonshëm i LSM-s vjen pas tentimit të pasuksesshëm para pak kohë në Ohor që të caktohet kryetari i sindikatës. Meqë kryetari është zgjedhur në kongres të jashtëzakonshëm, mandati i Dimovski do të zgjasë 2 vjet e jo 4. Përndryshe pikërisht Dimovski dhe Grujovski ishin sindikalistët më të zëshëm, të cilët e akuzonin ish-kryetarin e lidhjes së sindikatave Zhivkometreskin për punjë transparente dhe sjellje të vendimeve me porosi të pushtetit të kaluar. Pas shkarkimit të tij nga karriga e kryetarit të LSM-s, tek këta dy u rritën ambicjet për lider të LSM-s me çka e filluan betejën kundër njëri tjetrit.